Një nga çështjet kryesore që ka përbërë edhe një argument, por edhe debat fort midis dy kandidatëve për president në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ka qenë edhe pandemia COVID-19. Në profilin zyrtar të presidentit Donald Trump kemi parë postime të vazhdueshme lidhur me këtë çështje, duke thënë që COVID-19 po diskutohet shumë nëpër media, duke folur vetëm për COVID. Por pas datës 4 nëntor nuk do të dëgjojmë kaq shumë për këtë pandemi, duke pretenduar që po përdoret si një argument disfavorizues kundrejt tij. E gjithashtu dim se tashmë ka pasur edhe një telefonat me stafin e fushatës presidentit Donald Trump, duke lënë të kuptohet që do të pushojë nga puna edhe doktor Anthony Fauci, që është një nga zërat që është dëgjuar më së shumti për COVID-19 nga të gjithë amerikanët, por edhe në të gjithë botën, lidhur me këshillat dhe informacionet që ka dhënë për COVID-19. Në këtë telefonat, presidenti Trump është shprehur që njerëzit janë lodhur duke dëgjuar për COVID-19 nga Dr. Fauci dhe të gjithë këta idiot. Por edhe gjatë një takimi që ka pasur me mbështetësit e tij së fundi vetëm pak orë para zgjedhjeve presidenciale në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Donald Trump me anë të një komunikimi ka lënë të mendohet se do të pushohet nga puna Dr. Fauci nëse presidenti Trump merr edhe një mandat të dytë. Pasi turma ka bërtitur me zë të lartë që duhet ta pushojë Dr. Fauci, dhe ai ka thënë na lini kohë vetëm sa të fitojmë edhe këtë mandat të dytë. Dhe gjithashtu është përdorur edhe nga demokrati Joe Biden emri Dr. Fauci, por edhe COVID-19 si argument, duke thënë që ka një ide më të mirë, le të mbajmë në punë Dr. Fauci dhe të heqim, të largojmë një herë për gjithmonë presidentin Donald Trump nga roli i presidentit. Kujtojmë edhe një herë për të gjithë se Dr. Anthony Fauci është drejtori i Institutit Kombëtar të Alergjisë dhe Sëmundjeve Infektive në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që nga viti 1984 duke këshilluar çdo president që nga Ronald Reagan e ka këshilluar gjithashtu edhe çdo amerikan, por edhe të gjithë botën lidhur me COVID-19, me këshilla dhe me informacione rreth kësaj sëmundje infektive.